apă nu ca jă. Good morning. Ok, nuk të kemi qura vite në këtë javë, se kemi gjëra shumë të bukura për të përjetuar. Unë tani jam gati për të ikur në punë. Ky është make-up, make-upi im si gjithnjë. Është prishur kjo e grillës këtu, kështu që jemi all'aperto. Jemi të hapur për kopshtin. Nuk kam bërë asnjë gjë gati, sot do fillojmë të bëjmë çantën gati sepse nisemi pas nesër. Edhe jam një qik e turpult, por është totalisht ok. Do t'i kemi një backpack e të shikëm se çfarë gjëra do bëjmë gati. Nuk kemi ato gjëra tona më të bukura sepse i kemi në Tiranë, por do sajojmë me këto që kemi. See you later. Erdi punëtorja juaj e preferuar në shtëpi. Dje isha shumë herë më e lodhur se sa sot jam. Ok, jo dhe që keq për nëntor punë, le të themi. Tani, shoqet e mia më të mira martohet në këtë fundjavë. Dhe normalisht ne i kishim bërë planet që në dhjetor, siç kishim bërë planet për të shkuar në Toskanë, kishim bërë plan që në korrik ne do pushonim në Napoli dhe do bënim të gjithë atë kostën poshtë të Italisë në jug. Kisha prerë biletën, sepse dasma ishte në fundjavën e fundit dhe ne do shkonim 5 ditë për para dhe do rinim 5 ditë në jug dhe pastaj kishim gjetur edhe një makinë me qira dhe do shkonim të dasma. Se me që e prisnim biletën edhe shkon të gogja, se jemi dhe tre veta, tham, ne po paguajmë që po paguajmë, hajde gjen dhe një Airbnb dhe gjej Airbnb ose Booking për mënyrën se si ne udhtojmë shumë të lira. Dhe këto ishin planet për verën para, se mund të vendose të hidhja, të aplikoja për vizën gjermane. Edhe, nejse, pas të doli viza në shkurt, edhe, normalisht anulluam Airbnb-n edhe makinën, anulluam edhe Toskanën, dhe biletën, na janë këthyrë lekët në brapsht së fundmi, para disa javësh, të më thënë, kërë gjysi shkoj në Tiranë. Kam përdojrë një kësho, një lip food. Edhe duke qënë se pa të fatë, sepse fluturimi bëri një ndryshim me një bëgja shtorë dhe në këtë rast ke të të rimbursohet bileta. Ne kësha prirë me agjensi dhe o kontaktova me agjensin edhe në këthyrë një pjesë e lekëve. Po thua se e gjithë bileta, super. Tani, unë nuk mund të rria pashkuar të një ndër ditët më të rëndësishme të shoqestime, se shoqet e mija tani do jenë gjithë mund largë, do të jemi gjithë mund të shpërndara, dhe mendoj që kur njerëzit janë shumë të rëndësishme dhe ndo njerë të bëjnë shumë të rëndësishme pa qënë lidhje gjaku, dhe madje unë mendoj që lidhje të gjaku ndo njerë asë nuk ta garantojnë shoqërinë, që të kesh marrëdhënie shoqërore të afërta, po them. Dhe janë ca momente kyçe në jetë që ke dëshirë të jesh në një ditë kaq të rëndësishme të një personi që ti e ke pranë zemrës, dhe unë e pyeta shefin edhe i thash kështu që kur fillova të them të drejtë për të qenë edhe unë e qetë me veten, po edhe me atë, dhe për të ditur si do procedoja, dhe i tha po. Më thua një javë para duke kam prerë biletën, nisem për në gjeni pak. E di që nuk e keni gjetë, se shumica keni menduar ose Spanjë ose Portugali, po unë do shkoj në Romë! Do shkoj në Romë sërish. Das ma bët në një zonë periferike, në një venue si ëndrash, edhe unë do nisem me datë 27 dhe do këthej me datë 31, dy netë jam tek venue-ja, ndërsa dy netë të mbetura do jem në Rom, kam gjetur dy booking, do jem vetëm, do jem në solo trip totalisht, herë parë që po e bëj në këtë lloj forme. Edhe plani gjithmonë ka qenë që ne do ishim të tre, por nuk është momenti tani sepse është shumë shpenzime, nëse sa tha do shkonin nga Tirana në Rom,
plus ata duan që të vinë tek unë dhe ato para do t'i shfrytëzojmë për të ardhur këtu, dhe biletat ishin shumë të shtrenjta, Dortmund, Tiranë. Por it's okay, rëndësi ka që do jem unë dhe do festoj dhe do celebroj shoqen time. Jam shumë e lumtur. Nuk di as vetë se si, mbase nuk më duket se jam shumë e lodhur tani, po mezi e kam pritur se e kemi qenë në dhjetor, domethënë si plan. Edhe kështu tani unë nisem nga Dortmundi dhe kur kthehem nga Kölni. Këtë. Edhe një mikja ime që ajo jeton në Düsseldorf më tha që edhe ajo është në mame dy bebushave, edhe tha pasi bësh prind nuk të jepet rasti që të kalosh dhe të jesh vetëm dhe të shijosh kohën vetëm. Kështu që po të jepet një rast shumë i mirë për të shijuar kohën vetën tënde. Pse nuk na ka rritur me idenë që neve mund të jemi shumë mirë dhe by ourselves, do me thënë të jemi mirë edhe vetëm, se na ka rritur në një mënyrë, është kultura jonë, pa diskutim, por na ka rritur në këtë formë që pa tjetër duhet të jemi me njërës i gjithkohës, edhe ne, unë jam e para, ngritorën guilty, që kam frikë të rri vetëm, kam frikë të jem vetëm, të eci vetëm, të udhëtoj vetëm, të bëj diçka vetëm, dhe kam përshtypjen që këtë gjën unë e kam të pazhvilluar te vetja ime, këtë lob, këtë nuk di tani si t'ia vendos emrin, po e kam të pazhvilluar. Imagjino nëse do ishim rritur, nëse do isha rritur me idenë që vetëm mundesh të bëj të jesh shumë mirë vetëm, mundesh të jesh e suksesshme vetëm. Dhe pastaj nëse ti krijon familje ke ose jo apo ke një të dashur apo një shok apo një shoqe, ti je zgjedhje, jo ti je e nevojshme. Ajo është zgjedhje. Dhe unë nuk e kam bërë kur dhe jam 32. Po thuajse. Dhe ta bëj për herë të parë këtë udhëtim vetëm, sepse do shkoj në hotel vetëm, do dal do ha mëngjes vetëm dhe po i thoj Argysit që nuk besoj, po mbase më thoni juve, më njoftoni pak nëse ka kështu street parties. Dhe do shkoj dhe do t'i bashkojmë ndo një tur me, nuk e di, më thoni ju që jetoni në Romë ose në Itali. Do jetë shumë vap, it's fine, backpack, uj me vete, edhe kështu. Po do jetë një sfidë për mua dhe po i thoja, shoqeve të mia të shpërndara në përbot. A do ja dalë dot, edhe është një gjë që edhe unë po dua ta bëj tani, se nuk do mi vetëm rasti që të jem vetëm edhe të shijoj diçka vetëm. Nëse do kem një vajzë në jetën time, oh, si nuk e keni idenë. Se me pjerë sigurisht që do ta mësoj që të ta doj veten dhe të kaloj kohë cilësore me veten. Se kur ti do veten dhe pastaj çdo gjë të bëhet më thjesht, se një, e ke më kollaj për të krijuar raporte të shëndetshme me njerëzit, mendoj. Un po stragulloj pak tani. Të paktën po nuk është se po krijoj shoqëri të reja se shumë herët, por me boundaries. Po luftoj çik me veten, me mënyrën se si jam. Jo për ta ndryshuar, po thjesht të di se si me këtë të sillem, çfarë se njerëzit janë të ndryshëm. Por që je do ikim në Rom. Gjeta një buki, më pëlqeu shumë, po nuk kishte për dy netët që më ngelen, kështu që një natë kemi atje dhe një natë një vjetje. Ne kemi qenë në Rom dhe kemi qenë të tre bashkë me Pierre, of course. Edhe nuk kam qenë, nuk shkuam në Vatikan, sepse na ra shi edhe u penduam më vonë pastaj që nuk shkuam, se kot mund ta kishim bërë shumë kollaj. Por do dhe i kam gjetur Airbnb nga pjesa e Romës që nuk kam qenë. Edhe afër të gjitha pikave kyçe që të eci. Do kemi dy vlogs nga Roma, do kemi dasmën e ëndrave që uroj që të kap gjëra kështu tek tuk gjëra pa prekur privatësinë askujt atje. Edhe ja, jam shumë emocionuar. Oh, po e mendoj kështu si një mini vakance për veten time.
qaq shumë kam nevojë, duke parë të gjithë storyt e juaja në Instagram plazh. Pastaj po lexoja këto lajmet e çmendura që çfarë ndodh në veri të Italisë, tuhi dhe kishte ai breshëri, ndërkohë Shqipëria po digjet, ndërkohë këtu sot ka qenë një tmerr ftohtë. Dhe unë s'kisha vesh as xhupat e lëkurës, kisha dalë me këtë. Nuk e di. Edhe po i thoj Argysit, o zoti ma, tani ndodh në një apokalipsë apo diçka dhe jemi larg, domethënë imagjino Maxi jemi i keq. Sinqerisht, kur mendoja për fundin e botës, gjithë jetën time, uroja vetëm të mos isha vetëm asnjëherë. Nejse, do jemi pozitiv, pozitiv, ja. Jam këtu. Ja, e lodhur. Dua të lahem, të bëj diçka për të ngrënë, edhe dua të shoh në një film sot. Sot kam pasuar një lloj shifti, po them, në këtë gjën. Jo është një shift shumë të madh, por që mendja ime sikur qartë, jo universi, domethënë kur un them që e kam lënë të rrjedhi sepse e di që çdo gjë që do më vi për të përballuar do ta përballoj. Kjo është pak po e sigurt. Dhe sot universi më ka bërë ca gjëra, ose zoti, ose që e njësit të doni, edhe më ka kthjelluar pak, më ka hapur një qik më ndjene dhe si, dhe jam më grounded, se qisha dhe jam më confidente, dhe me e qetë, për këto gjërat këtu. Dhe jam shumë grateful, sepse isha shumë konfuze, si që patë edhe nga videoja fundit. Janë, nuk po flak, nuk po hynë detaj, se së është nevojë, por uroj shumë që ta shijoj këtë udhëtimin, dhe kur të kthejmë të fillojmë të kryojmë, po të kryojmë këshu për vërtet i fare. Qa dhe marrin e qas dhe marrin? Aj, aj, aj. Tani, shkova bleva të hëmë. Këto ishin nga gati 60 euro, 27 euro dhe e kështë lino, super të gjera, se si do shkojmë në Itali, normal. Okej, do marrim këto, do marrë këto, kulotat, do marrim këtë mini fundin. Okej, se janë rrugës që të ta kemë veshur. Pasta do kemi veshje për të shtunën. Që i bje? Qarë sot? Pa, veshje për të shtunën para dite, veshje për të shtunën bas dite. Pasta i kemi dasmën, që është bas dite, dhe do veshje në dasmës. Dhe me thënë, duhen gjitha dhe gjyra. Edhe duhet shumë zetë, këshu që... Po marim, që atë kemi? Okej. Edhe këta është... Top shumë bukur. Qa dhe t'je kurosim? Një zot dhe di. Okej. Të një gjëllin në. Okej, të okej. Pustanin e dasmë zot ju atë regoj. Po më base dhe e keni parë. Se më base kam të reguar këshu në një detaj. Kur kam shërë në Tiran. Do veshim këpucet kuqi që i ga marë që para shumë kohësh në dhjetor. Do bëjmë gati kamerën, do bëjmë gati aparatin e kamerës, nuk e dia duhet ta marr laptopin me vete, po mbase jo.
se thjesht do ta kem ngarkesë, nuk do kem kohë të punoj, sepse grupi shoqeve të shoqëstime që martohet, që jetojnë në Zvicër, kemi hapur, ato kanë hapur një grup chat edhe më futën edhe mua se po përgatisim kështu gjëra. Yo, I'm so excited. Se shka qafër kjo? Okay. Let's go. Oj. Okay. Marim një crop top. Marim këto. Ata do marrë vetëm Alviero Martini, se më nëzë dhe kamerën edhe poshetën. Qa ka këtu? Ok. Këto, që shihni, janë investimet e mija të para në këto markat e luksit. Sepse këto mund t'i rishesni se pas nesër dhe mund t'u blej të tjera. Mund t'ja trashëgoj gocës time të ardhshme. Tani duhet të bëjmë gati edhe disa make-upe, nuk do marr aq shumë, do marr së BF, sepse ditën e dasos nuk e di tani se si do ja bëj për t'u rregulluar, por besoj me gocat atje te venue-ja, se dy ditë i kam në periferi. Edhe do marr këto gjëra që kemi pak kështu si më high end. Edhe yes. Kemi këto nazën vintage. Ta t'i regulloj, nuk më besohet. Do t'me marrë këtë mërë zot. Po, qarë mu e këtu. E t'merë shme, I hate it. Okay, u gjitha një t-shirt bazik të parë të marim. Që ta veshëm kur të këthemi. Unë nësimin e këthimit e kam nga Këllin. Nuk kam qënë asë njerë. Uroj që të mos kem nevoj të hypin në pra autobuza. Tani unë nesër nuk e dhja do marrë taksi, apo do shkoj me tren deri diku dhe pas një autobuz. Pse të paguaj unë gati 20 euro taksi? Më mirë të marrë një tren, edhe të gjej ku merret autobuzi deri për në aeroportu në Dortmund. Do të merrem ndonjë libër, po pastaj thash, po çfarë do libër më dajnë aty? Ai që di sa do kesh, do vetëm do bredhim dhe do eksplorojmë, edhe do ulemi dhe thjesht do hajmë akullore, do hajmë pizza, do hajmë pasta, edhe do pim Aperol Spritz edhe vetëm kaq. Edhe do lëvizim. Vetëm kush do më bëj content të bukur mua? Se kam frikë t'i them dikujt më bëj një foto se mos është ajo atencione pickpocket. Të më marri telefonin dhe t'i kipe vrap do ishte e të mërshme. E fundit që do bëj është që do pyes nesër nëse kjo oferta e kartës që kam ka roaming. Ka roaming ose jo, sepse nuk e di. Edhe I don't know, do më thënë. Jam shumë emocionuar, Do vini me mua, besoj pa tjetër, do ju mbaj të updateuara. Nuk do postoj shumë gjëra në Instagram. E para njës do kem kusht më bëj foto, po do mundojmë që të kap sa më shumë gjëra të bukura me kamerë, që ta shijojmë. Temperaturat do ishin të nxehta, diku do jetë maksimumi 36 në sapash. It's fine, punë e madhe, do marim rroba, u djersitëm. Barja, punë e madhe. Si kur do iki unë në një solo trip shumë në Brazile dhe... Da, në që, qetëso. Po kam mix emocione, shumë. Jam shumë e lumtur. Po pasta, ja, ose ato, për ato dite që do jem vetëm, jam një qikë konfuze. Tani, unë dua të bëni diçka. Dua të më sugjeroni se kur kam qenë herën e fundit dhe të parën në Rom, nuk kurse kam shkuar në vendet më të lezeqme, se dhe me Pierre nuk ishte aq kollaj, por të dyja hotelet i kam nga pjesa e afër Trastevere, në Mosgaboj, kështu që
Më thoni ku të shkoj. Jo restorante luksoze dhe snobe dhe nga këto, se ju e dini që unë s'jam për këto vënde, po dua kështu restorantet, jo restorante, kështu tratoria, ose kështu cepa të vegjel, të bukur, me super vibe, edhe... Ta vetës që ajde të anat po bën do dhëtosh edhe do kënaqesh vetëm do të në moshën plus 30, mase këto gjyra kënaqen më shumë kur je më carefree në të njëzetat. Po pas e thash, po të njëzetat neve nuk e dim qa duam, të njëzetat janë në zhvillime si për të 30-at më pëlqejnë shumë. Edhe ka ardhur një djalë i ri aty të puna, edhe është mosha jon, ishte plus 30, sa unë paka shumë, edhe ishte nga Dortmund, edhe po flisnim pak edhe po, dhe këtu po thonim që të 30-at janë super cool, se di qa do, e di ku je, e di kapacitetin tëndë, kem base 2 lek më shumë. Po flas gjithmonë për kategorinë tonë, jo për juve që keni para pamund. Po flas për ne që gjithmonë ju është dashur ta nisni nga zero dhe është okay, është okay. Nuk janë as keq të 30-ta, I swear. Kan nuk e di, kanë një vibe më confident, ke më vetbesim. Base s'do kisha guxuar kurrë duke njohur Dajanën e të 20-tave dhe tani mba se mund ta bëj. Mos kem frikë të ulem, të haj vetëm, të ri vetëm, të ulem buzin stoli vetëm, buzin shatërvani. Kuja, kjo është Dajana që më mungon mua. Do me thë nëse unë the më kamar mali për Anën, kjo është Ana që më mungon. Ana e motivuar, e emocionuar, Ana e lumtur. Dhe kur theme lumtur, se lumturia është momente, nuk po flasim që jam unë e lumtur 24 orë. Po ja, kaq. Kjo është esenca. Unë do të mbyll këtë video, që të merrem të mbyll çka kam për të mbyllur, me të gjitha gjërat, të bëj lekët gati, se do kem kesh se ende nuk e kam kartën, do ishte shumë mirë të kisha kartë, që mos të mbaja lek me vete, por do më duhet i kem me vete, më uroni fat, mos të më vjedhin. Edhe shifemi në episodet e radhës nga Italia. Uroj që të na dalin një 3 episode, nuk e di, s'besoj, 2 Dasma dhe solo tripi, po do ishte super cool. Se do jemi me atë vibe-in shumë të mirë, se pas do kthehem prapë këtu. Po pastaj në gusht kemi të tjera gjëra. I promise. Nëse keni mbërritur këtu, do thotë që e keni parë videon deri në fund, e mbani mund këtë mbylljen që kemi pas bërë dikur. Faleminderit nga zemra. Si gjithnjë nuk do rresh së thëni këtë gjën kur, do më thënë, në çdo video do jetë kjo, kjo falenderimi, sepse unë jam një njeri shumë mirënjohës, edhe mirënjohja është një ndër virtytet e mia të preferuara, që e shoh tek njerëzit. Edhe unë jam shumë mirënjohës për gjithçka, për post dhe pa çka çdo gjëje që më ka ndodhur edhe jeta ime tani. Mendoj që po kaloj këto gjëra për një arsye, kështu që të shohim se ç'të na sjelli kjo jetë. Edhe nuk e di ç'a them tjetër. Shikojmë në episodet e radhës. Nëse bëni një like, subscribe, comment, është gjithmonë mbështetje shumë e madhe për mua. If not, është gjithnjë okay. Ju kam shumë për zemër. Edhe shikojmë në episodin e radhës. Mua. Mua. Ciao.